Një ditë pas përleshjeve midis policisë Kosovës dhe grupeve të serbëve lokal, situata në veriun e Kosovës, të banuar me shumë serbë, është e qetë. Gazetarët e Radios Evropa e Lirë raportojnë se pranë ndërtesës së komunës së Leposaviçit, Zveçani dhe Zubin Potokut, ka pranit policisë së Kosovës, po ashtu policë ka edhe brenda ndërtesave. Para ndërtesës së komunës së Leposaviçit janë vendosur 3 autoblinda policore me rreth 20 pjesëtar të njësive speciale të policisë Kosovës. Në afërsitë ndërtesës së komunës po ashtu janë parë ekskavator që po heqin rrën e hedhur. Një ditë më parë para ndërtesës komunës. Situata në këtë komunë raportohet e qetë dhe gjendja është kthyer në normalitet, teksa janë hapur dyqane dhe lokalet e gastronomisë. Të shtunën në ndërtesën e komunës Leposaviçit ka dalë kreu i ri i kësaj komune Luzim Etemi, ai po ashtu ka mirëpritur në takim ministrin e punëve të brendshme të Kosovës, Xhelal Zveça. Ndërkaq lista serbe partia më e madhe serbe në Kosovë e cila gëzon mbështetjen e Beogradit zyrtar të shtunën kërkoi të rreqin në njësive speciale nga veriu. Kjo parti tha se Serbia duhet të ndalojë dialogun me Kosovën derisa nuk të rriqet policia. Në 26 maj policia e Kosovës asistoi 3 kryetarë të rinj shqiptar të Zveçanit, Zubin Potoku dhe Leposaviçit, që të hynë në ndërtesat komunale. Këto ndërtesa praprakisht ishin përdorur nga institucionet paralele serbe. Ky veprim u kundërshtua nga grupe të serbe lokal të cilët u përleshën me policinë. Autoritetet e sigurisë përdorën shok bomba dhe gaz lociellës, ndërkaq serbët lokal hodhën gur në drejtim të tyre. Disa vetura policore u dogjën ndërkaq të paktën 5 policë u lënduan. Faktori ndërkombëtar e cilësoi shkuarjen në komunat në veri të kryetarëve të rinj si hyrje me forcë duke dënuar veprimet e Prishtinës. Por autoritetet kosovare fajsuan Serbinë dhe strukturat ilegale dhe bandat kriminale për situatën e krijuar teksa thanë se policia e Kosovës paralizonte detyrat e saj. Shëbat paralajmëruan se veprimet tilla do të rezultojnë me pasoja në raporte dypalshe me Kosovën. Veprimet e institucionit të Kosovës i dënoi dhe Bashkimi Evropian që ndërmjetëson dialogun për normalizim në raporteve mes Kosovës dhe Serbisë. Brukseli tha se nuk do të pranojë asnjë veprim të mëtejshëm dhe të njanshëm dhe provokues. Shtetet e Kuindit, SBA, janë Mbretëria e Bashkuar, Franca dhe Italia po ashtu reaguan duke kërkuar uljen e menjëhershme të tensioneve. Misioni NATO-s në Kosovë KFOR-e cilësoi si të rrezikshme situatën e krijuar në veri, ndërkaq aleanca ushtarake i bëri thirrje institucioneve në Kosovë që do të tensionojnë menjëherë situatën. Pavarësisht dënimit nga faktori ndërkombëtar, kryeministri i Kosovës Albin Kurti i mbrojti vendimin që kryetarët e rinj të hynë në ndërtesat komunale. Një ditë pas përleshjeve në veri, Kurti tha se i kupton shqetësimet e partnerëve ndërkombëtar. Ne jemi të vetëdijshëm dhe i kuptojmë shqetësimet e ngritura nga partnerët tanë, por çdo opsion tjetër do të ishte mospërmbushje obligimeve kushtetuese të qeverisë sonë ndaj kryetarëve të rinj. Do të ishte mospërmbushje obligimeve dhe detyrimeve të kryetarëve të rinj ndaj qytetarëve të Republikës. Dhe do të pamundësonte ofrimin e shërbimeve bazike komunale për qytetarët, shkroi Kurti në Facebook. Teksa po vazhdonin përleshjet mes policisë Kosovës dhe serbëve lokal, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić dha urdhër për ngritjen e gatishmërisë luftarake të ushtrisë serbe në nivelin më të lartë. Ndërkaq ministri serbi i mbrojtjes Miloš Vučević tha për median shtetërore serbe më 26 maj se ushtria e Serbisë ishte duke u dislokuar në pozicione drejt kufirit me Kosovën. Ndërkaq më 27 maj gjatë mbledhjes së Këshillit të Sigurisë Kombëtare, autoritetet serbe vendosën që të vazhdojnë të mbajnë në fuqi gatishmërinë luftarake. Në 4 komunat në veri të Kosovës u mbajtë zgjedhjet lokale në 23 prill, ku u zgjodhën 4 kryetarë të rinj shqiptar, pasi në këto zgjedhje të jashtëzakonshme nuk morën pjesë partitë serbe. Zgjedhjet u mbajtën pas dorëheqjes së kryetarëve nga radhët e listës serbe, partisë më të madhe të serbe në Kosovë në nëntor të vitit kaluar.